Në plazh. Pepa dhe familja saj po shkojnë në plazh. Pepës dhe Gjorgjit i pëlqen shumë të shkojnë në plazh. Sa shumë gjëra që kemi. Duhet të tregohemi të kujdesshëm që mos të harrojmë asgjë. Çadër, çantë plazhi, peshqira, kova me lopata dhe një top me ngjyra. Shumë mirë. Tani para se të filloni të luani, duhet të lyeni me krem plazhi. Dielli është shumë i nxehtë. Pepa dhe Gjorgji lyhet me kremin e diellit. Eja të luajmë me topin e plazhit. Që nga i fryrë. Sa top plazhi i bukur. Gjorgji, ti je topi dhe unë do ta kap atë. Gjorgji, kape! O mos, Gjorgji shumë i vogël për të kapur topin. Mos qaj, Gjorgji. Mos doj që të futesh në det bashkë me Pepën? Po, të lutem, babi. Le të vendosim jastëkët e krahut. Ja, kufrin. Tani me këto mund të notosh, Gjorgji. Radha ime, radha ime! Tani mund të luaj në det, fëmi. Ura! A është u ishë më iftot? Qënë ka val fare. Ti e fillove, babi Derkuc. Shikoni si ri babi me kuriz. Babi, unë e kam shumë qef plazhin. Pepës dhe Gjorgjit i pëlqen shumë plazhi. Të gjithëve u pëlqen shumë plazhi. Pepa, Gjorgji, a doni të luani me kovat dhe lopata tuaja? Po, të lutem, mami. Babi, babi, a mund të gërposi me rër? Po. Të lutem, babi. Po, në rregull. Jupi! Pepa dhe Gjorgji po e mbulojnë baba Derkucin me rër. Mjafton me kaq. Jakub. Tani ti nuk mund të largohesh. Më duket se po bëhet pak vap. A mund të më jepni pak apelën? E po, vetëm nëse thua të lutem. Të lutem, a mund të më japësh pak apelën? Po, sigurisht, babi. Faleminderit, Gjorgji. Si e tonë, sigur ti fos një si gjumë tani. Gjorgji, e ja bëjmë një kalapër i rëre. Pepa dhe Gjorgji po bëjmë një kalapër i rëre. Në fillim ne duhet ta mbushim kovën plot me rërë. Kështu. E kthejmë kovën mbrapsht dhe trokasim lehtë mbi të. Dhe e ngrejmë kovën. Ja ku është kështjela i rërës. Një kalapër i rëre. Dhe një tjetër kalapër i rëre. Pepa, Gjorgji, koha për të kthyer në shtëpi. Mos harroni të merrni të gjitha gjërat. Le të kontrollojmë mos kemi harruar ndonjë gjë. Peshqira, çantë plazhi, çadër dhe topi me shumë gjëra. Këto janë të tëra. Jam e sigurt që kemi harruar diçka. Sigurisht, ne harruam kapelen. Babi, ne harruam babin. Po, ne harruam babi Derkuc. Babi, ne ndesh u larguam nga plazhi pa ty. Por u kujtua Gjorgji. Më vjen shumë mirë që Gjorgji u kujtua për mua. Derkuci Pepa. Derkuci Pepa. Derkuci Pepa. Unë jam Derkuci.
dërkuqja Pepa. Kjo është vëllai im vogël George. Kjo është dërkuqja mami. Dhe kjo është dërkuqi papi. Dërkuqja Pepa. Zoti këmbë holë. Pepa dhe Gjorgji po luajnë me shtëpinë e kukullave. Ata po organizojnë një fest në shtëpinë e kukullave. Shiko, Gjorgji, unë jam mami dhe babi, ti mund të bësh fëmijët. Fëmi, është koha për çaj. Kështu që duhet të lani duart. Gjorgji po i vendos kukullat në krevat. Gjorgji, pse po i vendos fëmijët në krevat? Ato janë duke bërë një fest me çaj. Gjorgji, ti pëlqen ti vendosi kukullat në krevat? Fëmi, zbrisni poshtë me një herë, ose nuk do të hani as një kekë. Gjorgji nuk po dëgjon. Ai është shumë i zënë duke vendosur kukullat në krevat. Në qoftë se do të luash me shtëpinë time të kukullave, duhet të më ndihmosh me festën e çajit. Mere, Gjorgji, mund ta mbushësh çajnikun me ujë. Fëmi, nxitoni, zbrisni poshtë me një herë. Mami, po vim. Gjorgji po shkon të mbushi çajnikun me ujë. Gjorgji gjeti një merimang në lavaman. Gjorgji do të bëhet shok me merimangën. Gjorgji t'i pëlqen merimangën. Dhe merimanga i pëlqen Gjorgji. Pepa po u jep kukullave çaj. Ku jam biskotat e çokoladës, babi? Kishim shumë deri dje. I hëngre të gjitha? Oh, më vjen keq, mami. Duhet t'i kem ngrënë unë të gjitha. Ho, ho, ho. Babi mi streç. Gjorgji po vendos merimangën në krevat. Gjorgji, çfarë po bën? Duhet të më ndihmosh me festën e çajit. Ndihm, ndihm! Babi, është një merimang në dhomën time. Nuk ka pse friksohesh. Të lutem, babi, hiqe nga dhoma ime. Mos ke frikë, Pepa. Ç'kemi, Gjorgji? Mos ke parë një merimang? Është shumë e frikshme. Largoje, të lutem. Nuk ka pse të kesh frikë, Pepa. Merimangat janë shumë, shumë të vogla dhe nuk mund të bëjnë gjë. Por mos u shqetëso. Babi do ta heqë atë nga dhoma. Wow! Që ka shumë e madhe nga që mendoja. Më mirë të shkoj të thras mamin. Mami dërkuce! Ç'keni, zoti këmbëhol? Pepa tani ndihet guximtare. A ti, pëlqen të rinë në shtëpinë time të kukullave? S'kemi fëmijë, dëgjova që keni gjetur një merimang të vogël. Do ta nxjerrun nga dhoma që ju të vazhdoni të luani. Mami, emri i ti është zoti këmbëhol. Ah, zoti këmbëhol që nga goxha i madha për ju. Pepës dhe Gjorgji ti pëlqen merimang. Gjorgji po vendos merimangën në krevat. Jo, Gjorgji! A i dëshëron të pi pak çaj, a i nuk dëshëron të fli gjumë. Jeni u rritur, zoti këmbëhol? Dëshëroni pak kek? Pepa nuk ka më frik nga merimanga. Mami, babi, mund të uleni. Si me ndoni të pim nga një filxhan çaj së bashku me zotin këmbëhol? Kush dëshëron çaj? Unë të lutem. Unë të lutem. Mbrëmshme. Pepa si pëlqen të luaj me kukulla. Ja ku e kemi çajin, zoti këmbëhol? Çfarë the? Do të përshëndetesh me babain tim? Ç'kemi, zoti babi dërkuc? Po, shumë bukur, Pepa. Po, çoje zotin këmbëhol të pi çajin. Nuk kem më frik, apo jo, babi? Jo, Pepa. Sigurisht që jo. Jo, ka qafër. Pepa e do shumë zotin këmbëhol. Të gjithë e duan shumë zotin këmbëhol. Dërkuqi Pepa. Dërkuqi Pepa. Dërkuqi Pepa.
Kjo është vëllai im vogël George. Kjo është erkuqja mami. Dhe kjo është erkuqi babi. Erkuqja Peppa. Varka e gjyshit Derkuc. Gjyshi Derkuc dhe nëna Derkuce kanë marrë Pepën dhe Gjorgjin për një xhiro me varkë. Mirsa erdha të bartë, dashurit e mi. Pepa, Gjorgj, le të vendosim xhaketat e shpëtimit. Kur Pepa dhe Gjorgji hipin në varkën e gjyshit, ata veshin gjithmonë xhaketën e shpëtimit. Unë sot do të jem kapiteni Anijes. Si urdhëron, kapiten? Ai, ai, kapiten! Kur gjyshi kapiten ju thot të bëni diçka, ju duhet të bëni atë pa tjetër. Nëse nuk është diçka e qesharake. Gjyshi kapiten nuk thot asjerë gjëra qesharake. Sigurisht që jo, kapiten. George, ngrije flamurin. Pepa, bjeri këmbanës. Ai, ai, kapiten! Gjyshja Derkuce, matë timonin. Si urderon, kapiten. Shpejtësit e plot. Le të lutrojmë. Do shte duhet të lëvizim pak më nga dalë Gjyshja Derkuce. Ojde, mirë Gjyshja Derkuce. Nuk duhet arë që karburantin me njëherë. Gjyshi, më pëlqen dhe më shumë kur pa ecim shpejt. Mos u shqetëso, Pepa, do të ecim shpejt më vonë. Shikoni, një varkë tjetër. Ja ku është Gjyshi Qen, a i ka marrë Qeni Denin për një xhiro me varkë. Përshëndetje, Gjyshi Qen. Përshëndetje, Gjyshi Derkuc. Ç'kemi Deni? Ç'kemi Pepa? Gjyshi Derkuc dhe Gjyshi Qen janë shok të ngushtë. Unë u abita që varka jote lundron akoma. Ajo është më vjetër se që ti më duket. Kjo mund të jetë e vjetër, por është shumë herë më e shpejtë se ajo varka jote, Gjyshi Derkuc. Oh, ashtu? E po ke për ta parë qen plak, ta sfidoj për garë. Bogati të umbasësh, derë trashaluq. Ju të dy po silleni si fëmijë të vegjër. E po Gjyshi Qen e filloi pari sherin. Ti e thjere i pari që në plak, Gjyshi. Ti duhet i kërkosh fali ati. Vetëm nëse a i kërkojnë të falur i pari. Gjyshi, kërkoj të falur Gjyshi Derkuc. Ajo shoku jotë më i mirë. Jo, a i është një Derkuc trashaluq dhe varka ime shumë erë me shpejt. O, ashtu, le të shoj, Gjyshi Qen. Le të për një kartë dirë të ka e ura atje. Numëra deri në tre. Një, dy. Nisu! Ti filove me i. Eja më kap po munde, derë trashaluq. O, shtu, shiremi më vonë, plakuq. Êshtë më e shpetë, se varka jote të thash. Kap më po munde. U fitova. O, mos, varkës e Gjyshi Derkucit i ka mbaruar karburanti. Shumë i zgjuar, kapiteni Derkuc. E po, ndoshta e tha qik më shpetë, se shtu e... Si do të kthehemi në shtëpi? Shikoni, ja ku është Gjyshi Qen? Gjyshi Qen mund të na tërheqë deri në shtëpi. Unë nuk kam nevojë për ndihmën e asnjërit këtu. Asun nuk ta ofrova ndihmën, Derkuc trashaluq. Oh, a do të rriteni ndonjëherë ju të dy? Gjyshi, tani ti duhet të kërkosh falje Gjyshi Qen. Më falë që të quajtë ashtu që parë. Gjyshi, kërkoj të falur Gjyshi Derkuc. Më falë që të thash, Derkuc trashaluq. Kështu është më mirë. Gjyshi Qen, a do t'i isha që sjellë shumë sa të na të rriqë deri në shtëpi? Do ishte një kënaqësi, Gjyshi Derkuce. Kapelitarin, Gjysh. Si urdhon, e kapa. Gjyshi Derkuc dhe Gjyshi Qen janë shok të ngushtë. Gjyshi Qen po tërheq varkën e Gjyshi Derkuc. Gjëja kryesore është që unë fitova karën. Gjyshi Derkuc. Gjyshi Derkuc, qapkën. Pepa, bjeri këmanës. Aj, aj, kapiten. Derkuci, Pepa. Derkuci, Pepa. Derkuci, Pepa.
dërkuqja Pepa. Kjo është vëllai im vogël George. Kjo është dërkuqja mami. Dhe kjo është dërkuqi papi. Dërkuqja Pepa. Të bësh pazar. Pepa dhe George po shkojnë të bëjnë pazar. Pepa dhe George pëlqejnë shumë të blejnë. George i pëlqen të futet në karrocë. Edhe Pepës. Babi, a mund të ulem me dhonte karroca si George? Ti je shumë e madhe për karrocën, Pepa. Oh. Por mund të më ndihmosh me pazarin. Oh, shumë mirë. Ne kemi 4 gjëra në listë. Domate, makarona, hudra dhe fruta. Do i gjej unë të gjitha. E jam i këtej. Pepa dhe George t'i pëlqen shumë pazari. Pepa, si fillim ne na duhen domatet. Mund t'i shoh domatet. Ja ku janë domatet, mami. Shumë mirë, Pepa. 1, 2, 3, 4. Tani vendosi ato në karrocë. Unë i gjeta domatet. Të lumë, Pepa. Domate, këtë e morëm, prandaj do t'a fshijmë nga lista. Çfarë kemi tjetër në listë? Makarona. Shumë bukur, Gjorgji, por quen makarona. Makarona. Makaronat janë ushqimi preferuar i Pepës dhe Gjorgjit. Po pyes vetën ku mund të jenë makaronat? Mund t'i shoh ato, e jemi këtej. Makarona, shiko mami, ja ku janë makaronat. Shumë mirë, Pepa, le ti vendosi makaronat në karrocë. Po, mami. Makarona. Gjorgji, thuhet makarona. Makarona. Çfar kemi tjetër në listë, Pepa? Patatina. Patatinat nuk i kemi në listë. Ne kemi gjithë ato patatina në shtëpi, Pepa. Provo diçka tjetër. Po mua thjesht nuk më kujtohet. A e mban mend ti, Gjorgji? Dinosaur. Dinosaur? Gjorgji, dinosauret nuk shiten në supermarket. Jo, Gjorgji. Ushqimi tjetër në listë janë qepët. Qepët! Tani më kujtua. Ja ku janë. Të lumt. 1, 2, 3, 4. Qepët. Shumë mirë. Gati, morëm të gjithë ushqimet që kemi në listë. Të lumt, kam mbetur vetëm një gjë. Një lule? A e kemi dhe atë në listë? Jo, Gjorgji. Gjoja e fundit që kemi në listë janë frutat. Ska gjë, Gjorgji. Ti mund të zgjedhësh frutat. Po ku janë frutat? Atje! Aty ka mollë, portokale, banane dhe një shalqi shumë i madh. Çfarë frutash duhet të marrim, Gjorgji? Mollë? Portokale? Banane? Një shalqi! Kjo këtu është arka, ku të gjithë ushqimet paguhen. Domate, makarona, qep, shalqi, kek me çokoladë? Kek me çokoladë? A ishte dhe ajo në listë? Pepa, e vendose ti kekun me çokoladë në karrocë? Jo, mami. Gjorgji, a e vendose ti kekun me çokoladë në karrocë? Jo. E po asu nuk e vendosa. Atëherë kush e ka vendosur? Mendova se do ishte mirë të hanim një ëmëlsirë. Babi dërkuç. Babushi mi streç. Më falni, vetëm se dukej shumë e shishme. E po me që duket kaq i shishëm, o le të bëjmë sikur e kishim në listatë. Kek me çokoladë. Hurra!